Presidenti portugez lë intervistën zhytet në det për të ndihmuar dy gra që po mbyteshin. Presidenti portugez 71 vjeçari Marcelo Rebelo de Sousa është bërë papritur heroi plazhit që po frekuentojnë në zonën Algarve. Ai po e vizitonte këtë breg dhe po jepte një intervistë në përpjekje për të promovuar turizmin, nga ku varet shumë ekonomia e Portugalisë, kur ka vënë re dy gra në vështirësi në det, menjëherë është zhytur për të ardhur atyre në ndihmë. Ai foli më vonë për media dhe tha se ishin disa korrente detare që kishin përmbysur kajakun e dy pushuesve. Ndërkohë, edhe një tjetër burr ishte afruar për të ndihmuar gratë në vështirësi dhe një motoskaf uji po ashtu.